Kombi madhe ndahet nga jeta piktori njohur shqiptar i shpallur nderi kombit. Piktori Sali Shijaku është ndar nga jeta në moshën 89 vjeç. Lajmin e ka bërë me dije djali i tij Orges Shijaku përmes një postimi në Facebook. I shpallur nderi kombit, ai e filloi krimtarinë artistike në fillimin e viteve 60. Shijaku bënte pjesë në grupin artistëve shqiptar që trajtuan tablon kompozicionale kryesisht me tem nga lufta, nga historia, nga legjendat, por edhe nga aktualiteti kohës. Veprat e tij janë pjesë e koleksioneve të koleksionistëve brenda dhe jashtë vendit.